Në institucionin që e drejtoj në dy mandate, tash do t'jetë vetëm deputet. Në ditën kur erdhi për të betuar, kryetari PDK-s Kadri Veseli ka për të thënë vesh një fjali. U që kryet ta man, ha? Por, ish ushtari u QK-s që edhe po e mban në detyr postin e kryeministrit pati komente, kur erdhi me varësit e ti partijak. Ramush Haradinaj tha se përgjithësia për formimin e institucioneve është mbi Albin Kurtin si fitues, ani se vetë s'do mbaj përgjithësi në kuvend. Unë kam dhënë drejtë, kam dërguar shkresh edhe në KQZ, edhe në sekretariat kuvendit. E deputet për herë të parë do të jetë edhe një person që erdhi ndihmuar në kuvend. Kauza që do të shtynë në kuvendin e Kosovës dihet, janë vrasjet politike që kanë ndodhur pas luftës dhe gjatë luftës, si dhe për kategorinë me personat me aftësitë e kufizuar. Kolegë partijak të Rudit shpresuan që marrëveshja mes LDK-sëve të vendosjes do të ndodhte para seancës konstituive. Edhe unë si deputet, po edhe tem shumica absolute qytetarëve kanë pritur që do të kemi një marrëveshje mes dy partive politike. Por pas seancës ku zgjodh Glau Konjufca kryetar kuvendi, LDK tha se veproi ashtu siç ka thënë gjatë paradites. Kemi thënë që do të votojmë të gjitha pozicionet kushtetuese në qoftë se partneri potencial lideri tanishëm vendos të zgjidhë këtë rrugë. Në kështu situatë, ka vend edhe për një pyetje. A do të konvenon të duke me shku në zgjidhë prapë nësë së komandishë? Shqim një tjetë. Por vëllai Ramushit, Tauti, ka përgjigje. Ne nuk i frikësojmë zgjidhjeve, por me qenë se ne kishim zgjidhje, ne presim që sa ma shpejta kemi ekzekutivin e ri. Në fund krejt, kryetari PDK-s si ish krye kuvendar ju drejtua medjave, duke thënë se dita e endes hapë rrugën për formim të gjitha institucioneve. Janë normale rotacionet demokratike, ajo që është kryesore nuk duhet i polarizojmë qytetarët me zveti, edhe njëjtën kohë nuk duhet krijojmë krize artificiale cilat mund të vëjnë situatën e qytetarit ta në një krize cila ose sociale si që është marja e pagave që nga shkurti përgatësisht marsi i vitit të arshëm. E zëvend si ti në parti, Urani Smajli u pa tek në orët e vona duke dal nga kuvendi, ani se gjatë betimit nuk ishte aty. Derisa, Vjosa Osmani nuk u pa me disponim të mirë, ani se nuk tha asgjë. E asë një fjalë nuk e than asë shumë deputet të tjerë të cilët u pyetën nga medjetë.